Unë njësë i këtu, shkojmë, takohemi, do me thënë, janë pleqë shumë të mirë, të urtë. Ta shi, se si janë ngatëruar, unë nuk dhe janë shpi, se ta shi, është ndryshe kur ngatërojë shpi, ndryshe kur ngatërojë në rrugë. Si mësuat ju lajmin? Lajmin unë isha këtu, kur dëgjova një zhurmë, dola këtu, këtu të kishë makinë e barë, kaloja i djali me gjithë atë nusën. Ajo, kravi, se e kishtë zhapone këtu, kravi ishte bërë të rgjakë. Asaj edhe se qante. Aj e nante për krave dhe shkon këshu lartë. Dhe momenti i shkon ata lartë këshu, dola ata dy plejtë. Ku shikoj unë atë teatin, aji, si kur i kishe hedhu kobën me gjakë këshu për para. Kërkoj ndime aji për shoferi, unë i thira këti djalit këti, se i njithja. Aji zdëgjoj kur aji doli aji komëshia tjetër aty. Ande na dibra është aji. Doli aji e mori aji në makinë me gjithë të shoqen edhe shkuar në spital. Ka gjedi. Jeni të lënduar? Jemi të lënduar shumë. Nuk duroj. Pleq. Pleq. Edhe u shkenin ata, sa ta sishin puna së njerë. Kujdu, nuk e di se si ka në dhe puna. Plejt ishin gjakosur, plejt e shkret si mos më keq ishin. Tani qatë themi, i pam duke ikur ndim, kërkon një rrugës, kush i pasi që a kishin, se qatë më dodi në familjen e tyre, ata i din gjërat se si. Asë gjës pam. Vetëm se i pam rrugës. U të meruan, pisku vapës, tam që kjo. Ata i të shumë të urtë, shumë të mirë, njërës në punë dhe në halë dhe vete, ata një ku ta dim. Familje me regull du gjithë. Me regull, familje me regull se ata nuk gjithë. Ne kemi në ndar një murë. Njërës në punë tyre në altyre. Kure pam në një bombe pa pritur. Nuk dim që benë, të ndim s'kishim. Makinë në djallë se kisha këtu. E i thërështë e kësajnë për pahaj për qatë bejtë është. U të meruam. U të meruam, për zotë u të meruam. Pa njërës të mirë shumë, shumë të mirë. Ta shkërta dullën nga shpia, ta ishin gjaku gjallë, ta e hodën atë thikë, aty tha ajo për qante. Tha si kure patam në familjen time, tha.